Best Song 2016 shkamper Ardian Bujupi dhe DJ Dallol. Zhurma Show është një spektakl shumë e mirë dhe s'ka shumë spektakla në Kosovë, kështu që jem shumë plumëtëm që i kene marë si qmim. Dy. Na përshkruaj ndjenjë në tapetin e kuq si undive. Ka pas sigurisht shumë fans atë të cilët ta kanë thirë emrin, kanë bruri, kanë duar të... Po, ka pas shumë fans dhe është ndjenjë që gjithë për çdo herë që vjen është diçka shumë e bukur, se po të ndihmon edhe në punën që e bën ti për muzikën edhe çka jep, që çka për muzikën që jep e vlerëson tani çaja, që e din që njerëzit ngojnë edhe dojnë. Në fakt, kjo është si rezultat edhe punës suaj, me gjithatë unë ju uroj sukseset ma të tjeshtë. Faleminderit shumë. Unë e mas pare e falemderoj Zikon, që ka pas fuqi edhe po ka vullnet në këtë kohë, dhe më thonë, të shtirë për me kriju edhe me po, me organizu këtë spektakl, se me të vërtetë është një mundi madhë, edhe normalisht që njeri gjithmonë njëtë mirë, kur i vlerësohet puna, edhe kur i ka bashkëpunëtor dhe mirë edhe veti, sikur Ardiani, sikur Avaksusi, Dagosti, Tekshkrusi, mas një edhe gjithë ardik të tim që ka mrapa Ardiani, që to jenë që ato ma të rëndësishmet që i vy një artistin për me e cëpëkora dhe me shmukur. Mesim akoma hitet të tjera? Po, pa tjetër.